Përshëndetje të gjithëve. Është kohë me diell dhe çfarë mund të bëjmë një fundjavë tjetër ku mund të prekim 3 deri në 4 pika turistika. Unë këtë herë do vendosem në Vlorë, por para se të shkosh në Vlorë, ka disa qytete të vjetra dhe park arkeologjik, të cilat ndoshta nga mungesa infrastrukturës ose mungesa informacionit i kemi lënë pas dore. Një nga këto vendet që un jam sot është edhe parku arkeologjik i Bylisit. Ndodhet në afërsi të qytetit të Ballshit, por ajo që të lë pa fjalë realisht është sepse po flas për një nga rënojat më të bukura ilire, të cilat është ndërtuar fillimet që në shekullin e 4-t dhe është banuar deri në shekullin e 6-t, ka diku te 10 shekuj histori. Një nga arsyet kryesore pse sot parku arkeologjik i Bylisit i ka akoma ato rënojat është sepse nuk është banuar më vonë që të jetë edhe i prishur. Por një nga gjërat që do ju manisi më shumë është pjesa e kontrasteve që ka dhe nga këtu mund të shikosh gjysmën e territorit të Shqipërisë. Kam fjalën, nga këtu mund të shikosh detin e Adriatik, mund të shikosh fushën e muzeqes, mund të shikosh komplet lumin e Vjosës poshtë, mund të shikosh Janinën, qoftë sa koha e kthjellët siç jemi sot, dhe pjesa e maleve është komplet bukurinë vetë. Nga këtu mund të shikosh komplet pjesën e maleve. Dhe ka një sipërfaqe shumë të madhe, gjithsesi un po vazhdoj të ecë dhe do ju tregoj edhe pamjen që t'jep komplet parku. E Vjosës që ta ofron parku arkeologjik i Bylisit, edhe pse është për të ardhur keq për shumë aspekte. Aspekti i parë edhe më kryesori është që ti mund të vish këtu, paguan një bilet 4000 lekë të vjetra për asgjë, sepse nuk ka as edhe një lloj informacioni ku është bazilika A, ku është bazilika B, C, D, dhe mbi gjitha ti shikon vetëm gur. Por që, se çfarë kanë qenë këto më përpara, ka qenë kisha, ka qenë një banesë, për çfarë ka shërbyer, a është muri rrethues, nuk ka as edhe një lloj informacioni. Ekziston vetëm një tabel atje në fillim të rrugës që thotë që ky është parku arkeologjik i Bylisit, të cilën e zbulon nga Google Map, nuk është se ke nevojë ta thotë ajo tabela, dhe informacione nuk ka. E dyta, ti vjen dhe promovon diçka, pas një lloj paguan për të promovuar, nuk financohesh as nga ministrit, as nga bashkiat e të tjerë, dhe ty nuk të lejohet të promovosh Bylisin me dron. Do të bësh pamje këtu me dron nuk lejohet. Arsyeja është realisht e paqartë. Punëtori i cili është punëtor thjesht thotë që nuk lejohet, por nuk të jep një shpjegim për këtë. Kështu që ti mund t'i bësh vetëm foto dhe asnjë gjë tjetër. Absurde. Dhe e treta është fakti që personat cilët duhet jenë në park që të t'japin një informacion ose të ciceron, duke qenë se ti paguan një bilet, nuk ekzistojnë. Thjesht ti paguan biletën dhe vazhdon ecën e lirë dhe shijon vetëm pjesën e natyrës. Pamja vazhdon të jetë shumë e bukur. 360 gradë je rrethuar vetëm nga kanja në Zhvjosa, nga anë tjetër janë vetëm male, kodra. Dhe vazhdoj të them që është gjunaf për të ardhur keq që të thonë që nuk të lejohet promovimi. Sa çfarë fshihet pas kësaj, nuk e di. Thjesht dihesh pak keq, por gjithsesi natyra rregullon me vetën dhe është realisht një nga ato parqet që nëse nuk e keni vizituar, sepse edhe për mua ishte hera parë, duhet vini ta vizitoni.
sepse është shumë po shumë e bukur. Një nga gjërat që do hasni është thjesht ajo mungesa informacioni që do shikoni shumë vende, por nuk do të dini thjesht jepni një shpjegim se për çfarë kanë shërbyer. Thjesht mund të imagjinoni edhe të hamendësoni se për çfarë kanë qenë. Në Vlorë dhe këtë fundjavë do akomodohem sërish tek hotel Apolonia. Një nga arsyet pse nuk shkova direkt në Apoloni është sepse rikujtohem rrugës që të dielën e fundit të çdo muaji, çdo monument kulturor, parqet arkeologjike në Shqipëri janë falas me hyrje. Kështu që të bie më mirë. Nga një anë, kur e mendon, bileta tek Apolonia është diku te 6000 lekë të vjetra, kështu që mua më duket disi shtrejt me thënë të drejtën, por që sugjeroj që pse jo, duke qenë se nesër është dita që i keni free, mund të përfitoni dhe mund të vizitoni që të më mbajnë shënim që diela e fundit të muajit është gjithkohës free në çdo monument kulturar. Kam zgjedhur prapë të rikthehem tek Hotel Apolonia, duke qenë se herën e fundit jam larguar me mbresat më të mira, ushqimi shumë i mirë, stafi shumë i sjellshëm, akomodimi dhe çdo gjë, por mbi të gjitha është në qendër të Vlorës. Kështu që ju mund të zgjidhni të vini, të pushoni, të bëni plazhin, një mundësi të shijoni, të pini një kafe bustetit, të vizitoni kaninën, orikumin, radhimën, mund të bëni plazh kudo dhe mund të vini të akomodoheni këtu. Është një vend i cili ju kam thënë herën e fundit për gjithë ato që i ndjekin vlogjet e mia, që është shumë i bukur sepse ka dalje direkte në det, ku mund të shijoni edhe perëndimin e diellit, por të vizitoni çdo gjë dhe të akomodoheni tek Hotel Apolonia. Unë tani do li kam marr gjërat, do iki të akomodohem në dhomë dhe të shijoj gjithë pjesën tjetër të ditës këtu në Vlorë dhe nesër do vizitoj disa pika të tjera të cilat do jo ata. Mirëmëngjes të gjithëve nga Hotel Apolonia në Vlorë. Ka rënë re aq poshtë sa që ti kur del nga hoteli të duket sikur është kohë e keqe, por në të vërtetë ka shumë mjergull. Dhe koha është shumë e qetë. Ja shifeni të vetë, është komplet Vlora, e cila është mbuluar nga mjergulla. Që pari ishte akoma edhe më shumë, kurse tani sikur ka filluar edhe është zbehur pak. Kjo është hoteli, i cili, si që kam thënë gjithmonë, më pëlqen shumë se ke pamjen e komplet detit, janë këto palmat, kafja për jashtë, është një vend shumë i bukur për të pushuar. Unë tani do bëjt një shëtitje bregut të detit, mund të shkoj përsëri edhe tek kuz baba, dhe pse kam vizituar disa herë, dhe në kthim për në Tiranë do ndaloj dhe tek parku tjetër arkeologjik Apolonia, që siç u thash dje lash për sot, duke qenë se sot është diela e fundit e muajit dhe bileta është free. Kështu që besoj se të gjithë e dini që kur të vini në Vlorë, dini ku të qëndroni dhe çfarë mund të vizitoni. Bilesi tek vlogjet e mia më përpara, keni kalan e kaninës, keni trajgjasin që është trajgjasi i vjetër i fshatit për Vlorës dhe keni shumë destinacione se çfarë mund të bëni në Vlorë. Gjithashtu është edhe Narta, është Zvërneci, kështu që mjafton të vini dhe mendoj se do ta gjeni se çfarë mund të vizitoni dhe se çfarë mund të bëni në kohën e lirë. Për gjithë ato që kanë qef alpinizmin, por edhe ato që duan të shijojnë thjesht atraksionet e bukura që ofron Vlora. Nuk është vetëm për plazhin, por realisht ka shumë vende që mund të vizitoni, kështu që vetëm hajdeni. Kam arritur në qytetin antik të Apolonisë. Edhe siç u thash pak më parë, të dielën e fundit të muajit, çdo gjë është falas, kështu që ju mund të vizitoni çdo monument, çdo park dhe nuk keni pse të paguani një tarif bileta.
Ja ku jam. Thjesht për t'ju rikurtuar që Apolonia është një nga qytetet më të mëdha antike në pellgun e Adriatikut dhe është një nga 30 më kryesore të cila përmendet kudo. Këtu ndryshe nga parku i Bylisit ke informacione se çfarë mund të vizitosh, pikat e ndryshme, ke muzeun dhe gjithashtu ka shumë mirëmbajtje, edhe shikoj që ka edhe roje të cilët kujdesen për sigurinë e gjithë parkut. Këtu janë tek legjenda. Parku arkeologjik Apolonia. Dhe ja ku janë disa nga gjërat që mund të vizitojmë. Unë jam këtu, sapo kam hyrë. Dhe mund të vizitojmë portën lindore, qendra monumentale, kodrën, portikun, ngërmimet shqiptare franceze, sepse ka shumë organizata edhe ka jashtë që vinë zakonisht edhe bëjnë ngërmime të ndryshme për të gjetur gjurmë arkeologjike të reja dhe për ta pasuruar akoma edhe më shumë historinë e këtij qyteti antik. Gjithashtu është muri i brendshëm, porta jugore, shtëpia e Athinas, porta perëndimore, bastione. Që ju duhet një kohë, jo vetëm ta kaloni kalimin, por thjesht të vizitoni të gjitha me radhë, kështu që atë do bëjmë edhe neve tani. Janë tek qëndra monumentale dhe karakteristika është muret dhe shtyllat të cilat kanë ngelur edhe sot e kësaj dite dhe duhet lënë pa përmendur që gërmimet e para të cilat janë bërë në Apoloni kanë qënë në vitet 30 të shekullit 20 nga arkeologu francez Leon Rey dhe në çdo vend ku hedh syt kur shikon mure ose bastione të ndryshme ti ke gjatë gjithkohës tabela të cilat të tregojnë dhe historinë e gërmimeve që kanë pasur më përpara. Mendohet që kjo ka qenë pjesë e dyqaneve të cilat nuk janë të zbuluara plotësisht. Por këto janë gërmimet franceze të cilat kanë zjerër në pa që këtu dikur mund të kënë qënë të gjitha dyqane të vogla. Një ka gjërat që më pëlqej ka shumë është se është dhe gjithë kodra ka shumë ulli të cilat nuk i kanë përër thjesht i kanë lënë pejmët në habitatin e tyre. Një nga gjërat shumë bukura është edhe fakti që ke edhe një paraqitje vizuale se çfarë mund të ketë qenë përpara. Tani jam tek tempulli, që ne sot shikojmë vetëm pllosjet, por dikur mendohet se ka qenë komplet një tempull i madh edhe nga pozita strategjike që ka pasur. Mendohet që mund të ketë qenë tempull i kushtuar Jupiterit, Junës dhe Minervës. Perëndive. Ka shumë njerëz sot, disa e shikoj që janë edhe për piknik dhe jo për të vizituar Apolonin, por ndoshta janë edhe banorë të zonës për rreth. Një nga gërmimet kryesore arkeologjike, të cilat le të themi që sa do të klikosh për Apolonin, do të dali pa tjetër edhe kjo këtu. E cila është, ka dhe shkallën, dhe mendohet që aty uleshin të gjithë këshëlltarët. Tani po bie edhe pjesa e perëndimit, kudo që kthen kokën, faktikisht në Apolonia është zë syrin, nuk janë më malet, por janë thjesht fusha të pafundme. Dhe siç u thash edhe pak më përpara, ka edhe shumë njerëz. Muzeu, i cili mendoj që është arsye pse paguajmë lekët, është i mbyllur të dielën. Domethënë ju mund të vizitoni çfarëdo lloj gjëje tek parku arkeologjik i Apolonis, përveç sa muzeut. Kështu që nëse keni interes të shikoni edhe të çfarë gjithë të tjera arkeologjike janë gjetur, është mirë që të vini ditë të tjera kur edhe muzeu të jetë i hapur. Edhe fundjava
ime këtë herë, mbushur disi me zhgënjime, por edhe me pjesë shumë të bukura dhe shqetësie. Çfarë dy sugjero? Është një fundjavë, mund të vizitoni Bylisin, mund të vizitoni Apolonin dhe mund të qëndroni tek hotel Bylonia në Vlorë. Pastaj në Vlorë mund të shijoni shumë gjëra, Vernecin, Artën, keni kalan e kaninës, jashtë tragjasi i vjetër që mund të bëni edhe ngjitje malore, nëse keni dëshirë, gjithashtu mund të merrni edhe biçikletën me vete, sepse mund të bëni shumë rrugë të ndryshme. Dhe mendoj që informacionet që dhash këtë herë, uroj që t'jenë të voliqme dhe t'i përdorni në udhëtimet që mund të bëni. Unë uroj shumë që këtë pëlqyer vlogu i kësaj herë, shihemi tek vlogjet e tjera, mos harroni të bëni edhe subscribe.